Në emisionin para ardhës, e kemi lënë një fragment shumë të këndshëm. Pikërisht në momentin kur qapja ishte e pambojtur. Të gjithë ishin larguar, madje edhe pronari i saj. Të gjithë ishin larguar nga e gjithë qyteti. Në këtë moment, kishte mbetur vetëm e gjithë ushtria e prehes dhe qapja. Si vijon në tutje, e ndjekim. Dita e katërt, zësht e babit. Ebreja, i cili mendoi se nuk ishte mbetur më asnjë pengesë për të shkatëruar qapën, pa humbur kohë, i dha urdhër ushtrisë që të nisëshin. Por, në atë moment, Mahmudi, pikërisht elefanti i parë dhe elefanti më besnik i Ebrejës, u rrëzua. Ushtarët u munduan shumë që të ngrinin Mahmudi, por nuk e dolën ba. Kur provonin ta kthenin ushtrinë drejt Jemenit, Mahmudi ngrihej dhe ecte. Por, kur ktheheshin drejt qapës, ai më njëherë rrëcohej. Kur Ebreja dhe ushtria e tij po përpiqeshin ta bënin Mahmudin të ecte drejt qapës, ndodhi diçka e paparë. Më njëherë, ushtrin e mbuloi një tufë e madhe zoq. Këta ishin zoqt e Babeli. Shumë interesante. Zoqt në siepat dhe në kthetrat e tyre kishin kurë të vegjël dhe duke si kur kishin marrë një urdhër. Të gjithë bashk u aleshonin gurët ushtrisë e Brehes. Dhe ushtarët që i prekni këta gurë, me njëherë binin në tokë dhe jepnin shpirt. E Breheja u habit shumë nga kjo. Filloi të ikte prapa me disa ushtarë të ti. Por, kur po kthehej, ai u rrëzua dhe disa gurë të vegjël i ran për sipër. Zoqt e vegjël, për një qast e shkatëruan të gjithë ushtrinë e madhe të tij. Kështu e mbrojti Allahu qapën, perlën më të bukur të kësaj tokë. أحبكِ كيفما كنتِ ومهما كان مهما صار.